Pacientja me iniciale im 30 vjeç. Shtrohet në datë 25/2/2014 në pavionin e terapisë intensive. Ndërkohë pacientja ishte shtatzan, 13 javshe. Në paraditën e datës 27/2/2014, pacientja ka ndërruar jetë. Në pasditën e datës 27/2/2014, nga përgjigjet, rezulton se pacientja ka qenë pozitive me virusin AH1 PDM09 ose virusin pandemik. Nga 433 mostra, 26 pozitive me virusin AH1N1 ose atë pandemik.